virusi COVID në nëmbëdhjetë, si kush edhe virusi SARS, nëse ju kujtohet para disa viteve në vendet e lindjes e largët, ka afinitet ndaj sistemit respirator. Edhe i prek pjesët më të ndihshme të sistemit respirator, i prek alveolet, i prek aty ku bëhet këmbimi i gazeve. Për këtë arsye, pacientat të cilët kanë probleme respiratore, një ndër simptomet e para është ngulfatja apo pengesat frymarrje. Mund të jenë subjektive në fillim, i duket dikujt që ka, por shumica kanë me të vërtetë. Edhe lodhja. Lodhja nuk vjen për shkak se afektohen vetëm muskujt, për shkak se shkakton një gjendje të përgjithshme të çrregulluar, po për shkak se sistemi respirator vuan. Edhe këmbimi i gazdave është çrregulluar, edhe kjo shkakton një lodhje, një molisje, pengesa në frymarrje. Edhe këta pacientat, me që nësemi të fol, me sëmundjet kronike, vuajnë edhe ma tepër. Kanë ramje të oksigenit në gjak, kanë ramje të oksigenit. Saturimi, një test shumë i thjesht me ato aparatet e vogla që i kemi pa dhe shumica... Që bënë, po dhe në përmikse familjare dhe kuda. Po, familjare dhe shumë njerëz në për familje. I kanë edhe është qëqyr që i ka mundësi, edhe kanë mundësi me i ble dhe me kontrolu me dy bateria të thjeshta. Saturimi është një diçka që në ndihmon shumë dhe tregon. Si të është 90 e më tepër, situata është mirë. Do të thotë 90 nuk bën tjetë. 90 është limiti kur nuk u qanë. Edhe 90 që nuk është gjendja që mirë. Nuk është bashkë mirë, nuk është bashkë mirë, edhe ajo. Po, 98, 99, aty është... Po, ne konsiderojmë bi 95 dhe 98 është optimale. Do të thotë saturimi, oksigeni mjafton. Po, si të fillon me ra, po sa në qështë e këta me smundje kronike, me diabetikët, atër ne e lezim alarmin e kuqme njerë, edhe kërkojmë asistencë me oksigen, dimën e oksigenit, i cili edhe kjo përpërdoret edhe në kushte shtëpiake, edhe mirë që përpërdoret, fatkesisht ata që kanë mundësi, të jemi kështu të sinqertë, se nuk është edhe aqilir, edhe të blitë e botë, aparatit janë të kushtushme, aparatit me rrymë, institucione shëndetësore i kanë oksigenin qendror, është funksional e kështu me radhë, por ajo është një ndër mënyrat e trajtimit dhe ndihmon mjaft shumë në shërimin e këtyre pacientëve. Po, apo trajton ndryshe, do të thotë përveç rastit kur janë më të rënda që po kërkohet oksigjenimi, sepse në rrethana kur s'ka qenë COVID-19, po e zëm persona që kanë pas problem me bronhopneumonit, sepse këto kanë ekzistu gjithë dherë bronhopneumonit, më rrallë është përmend oksigjenimi, a është ashtë ndoshta një panik që po veprohet më herët, apo ndoshta pse s'jemi marë shumë e këtë çështje s'na ka interesu shumë? Jo, ato që thash në fillim, virusi COVID-19 ka një afinitet dhe i rrugve respiratore të poshtme. Prek alveolet, prek aty ku është pjesa ma ndihshme, ku bëtë këmbimi gazneve, ku lirot dioksidi karboni dhe hynë oksigeni. Për këtë arsye, në këtë raste, saturimi sasia oksigenit në gjak bie dhe pacienti, personi cili është i afektuar, ka nevoj për ndim për mes oksigenit. Dhe në rastet më hershme me viruset e tjerë që përmendëm, viruset sezonale, gripit sezonale nuk ka pas nevoj për asistencë me oksigen. Kuptohet, pacientët me smundje kronike obstriktive, ata e përdorin oksigenin. Edhe për ta, edhe atër ka qenë i nevojshëm. Po këta të tjerë të cilët nuk kanë smundje kronike obstriktive, kanë çrregullime, ramje të saturimit, asistenca me oksigen dhima është shumë e nevojshme. E nevojshme dhe është diçka e re. Dhe thotë, nuk kemi hasë ma herët, dhe nuk mbat në men histori që është përdora që më oksigeni të këtë pacientet me smundjet respirator, si kur tani. Fatë mësirë që e kemi, dhe po ju ndihmon njerëzve që e kanë këtë problemet e i kalu smundjen shumë ma letë.